arvanitasit, ka një debat që është ndezur ishtas kohët e fundit, ku thuhet arvanitasit janë grek që flasin shqip, disa të tjerë thonë janë shqiptarë të cilët nuk duhet të kohës me sjetës të cilët nuk duan të quhen më grek, më shqiptar, po i quhen veten grek, ndërsa është dhe një rrymë që thotë, po, këta janë shqiptarë, janë të emigruar, dikur, kanë qëndruar aty, kanë ruajtur gjuhën, e vërteta është që sidomos plakat e ruajnë akoma gjuhën. Cila është e vërteta e arvanitasve? E vërteta e arvanitasve janë shqiptarë se flasin gjuhën shqipe, pa dyshim, dhe ka dhe tekse të arvanitasve të shekullit 16, 17 në Greqi, 18 tekse, këngësh që i kanë mbledhur studiues huaj. Ta është Gjerman, po ka deri edhe norvegjeze, ka finlandeze, ka nga të gjitha austriak, të cilët kanë mbledhur edhe folklorin e këtyre për të mos arritur te Belushi, te Antonio Belushi, atë Belushi, që ka bërë një punë të jashtëzakonshme, ka mbledhur fshat në fshat, apo Titos Johalas, që është një studiues albanolog grek, i cili ka mbledhur në vitet 80 të shekullit kaluar, ka mbledhur folklorin, gjuhën, emrat, toponimet e vendeve arbëreshe në atë kohë. Shumë nga ato fshatra që i kanë mbledhur, qoftë Belushi, qoftë Johalas, sot janë asimiluar krejt, nuk flitet më gjuha shqipe. Por aman ata i kanë fiksuar, i kanë incizuar, i kanë botuar madje edhe në libra, kështu që prania e